Jemi në ditarëm, dalemi të këtë tjera zhvillime, teksa i Dirbeqa ndodhet në burg i dyshuar për akuzat kur drejton të agjensin Saspak, i bëhet një tjetër kontrol në banesk të herë jo në krye qytet, por një banese në qytetin e Vlorës, atje ku edhe në zhvendosëm i live me Jerol Aziajn për të mësuar më shumë detaje. Së pari Jerola, meqense ka patur dilema, është pranuar edhe jo më pas. Kontrolli u bë në banesën e Ilir Beqajt, pra në emër të ish-ministrit të shëndetësisë, apo një banesë në cilën ai pushonte her pas here? Tenisat për shëndes, në fakt, ashtu si kurse edhe kemi raportuar për gjatë të ditës djeshme, agentët e byros kombëtare të hetimit kanë zhvilluar një operacion për kontrollin e një banese në një apartament në zonën e Lungomarës, në të cilin dyshohet se është në pronësi të zotit Beqaj, por nuk figuron në emër të këtij të fundit. Pasi kanë pritur që të dorëzoheshin çelësat, agentët e byros kombëtare të hetimit kanë mësyr brenda në banesë duke le të mërzuar derën e apartamentit për të mbledhur edhe provat e nevojshme për të faktuar pronësinë e këtij apartamenti në emër të zotit Beqaj. Fakti i cili është mohuar edhe nga avokati i tij, i cili ka paraqitur në cilësinë e provës materiale një kontratë të zotit Beqaj për qiramarrjen e këtij apartamenti, e cila ka përfunduar në vitin 2020. Që do të thotë që deri më tani palët pretendojnë se bëhet fjalë për një pronë të fshehur të zotit Beqaj, por nga ana tjetër, mbrojtja e tij thekson se bëhet fjalë për një pronë e cila është përdorur duke u marrë me qira. Megjithatë, ende vijon në operacione për të bërë të mundur edhe faktimin e dyshimeve të ngritura tashmë nga byra kombëtare e hetimit të SPAK. Çfarë u gjet Jerola si pas kontrolleve? Do të thënë kanë kaluar kohë, janë kontrolluar jo vetëm ambientet të shtëpisë, por edhe të një garazhi ku mendohej se zoti Beqa parkonte makinën shpeshherë, apo jo? Gjithçka ka nisur nga disa foto të gjendura në telefonin personal të zotit Beqaj, në cilën janë mbërritur edhe foto të pikërisht të këtij apartamenti, pas hetimeve kanë shkuar pikërisht me indicie në këtë apartament. Brenda tij nuk janë gjetur prova të cilat do të mund të bënin të mundur faktimin e pronësisë së apartamentit në pronësi të zotit Beqaj. Megjithatë, agjentët e byros kombëtare të hetimit kanë dyshime se bëhet fjalë edhe për një automjet të cili përdorin nga zoti Beqaj që mund të jetë i fshehur në një prej garazheve të zonës, por deri më tani nuk kanë arritur në rezultate konkrete për gjetjen e këtij automjeti apo edhe faktimin e pronësisë së tij në emër të zotit Beqaj. Dakor, por si dëshmitar nuk mund shërbeni ndoshta edhe fqinjët apo jo, askush nuk është marrë në pyetje? Mendohet që ka pasur marrje në pyetje të disa personave që cilët mund të kishin dënim mbi faktin për të bërë mundur dhe evidentimin se ku ishte apartamenti, duke pasur parasysh që vetëm nga fotot e zotit Beqaj në telefonin e tij personal vrehi arredimi, por edhe disa pamje të cilat e evidentonin apartamentin në zonën e Lungomarës, por jo katin e saktë të tij apo të dhëna të tjera rrethanore, që do të thotë që në bazë të dëshmive të mbritura deri në këto momente apo edhe pyetjes personave të posaçëm, është arritur që të evidentohet pikërisht apartamenti, por nuk dihen ende më shumë detaje rreth hetimit. Dakor, Jerola, faleminderit për raportimin. Nëse do të mësohen detajet, do të lidhemi përsëri bashkë pas këtij aksioni të SPAK dhe të policisë. Ndërkohë, shtyr përsëri sa